Po shko puna. Jo, jo, ktheu te po doja ti që në mars 21 mori 40% vota. Pas 3 muajsh. Vet historia e 6 marsit është konfirmon. Teorikisht duhet provonte këtë. Jo, jo, konfirmon këtë që Berisha ishte pa sigël, Lulzim Basha ishte me sigël. Ai mori 2/3. Është shumë e komplikuar sa që kjo. Është pak cinike. Është pak cinike. Prandaj më gjetë prapë më shumë. Është cinike nga ana. Jo, është gjë tjetër, po ishte gjë tjetër. Është gjë tjetër. Kjo është shumica antarësisë PD-s e kërkonte largimin e zotit Basha me shumë drejtë, padyshim. Dhe për jo për shkak se e kërkonte zoti Berisha, se këtu është nga që zoti Berisha ka bërë vetëm në një vend është penguar Rusia, zonton dhe nuk po çohet dot kuptoj çfarë ndodh. Zoti Berisha votën kundër Bashës e mori si vot për vete. Keq kuptimi më naiv i zot Berisha, besoj në gjithë vitet e fundit është kryer nuk po e ka përcen dot të ngërç. Nuk e kuptoi që dalja aty me foltoren dhe ishte për të larguar Bashën një dhe dyta për ta nxjerrë PD-n nga kriza morale dhe politike. Ka përshtypjen që nuk e interesoi dhe shumë ta kuptonte sepse po nëse çfarë thot, nuk po them çfarë beson atë e di vetëm ai se di. Berisha më thën drejtën nuk gënjeu njerëj. Un kam qenë shumë i qartë. Ka pasur shumë njerëz që kanë pasur këtë keq kuptim. Që Berisha mendoj që Berisha ka qenë shumë i qartë për të larguar Bashën. Është drejt. Un e kam parë që ditën e parë. Po që do reformën parë. Tak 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 tak. Që kur nisi foltoria e parë, prem zonë shumë këtu po mërshon. Si na bëllon për në parë. Berisha ishte i qartë që dimë. Na bëllon për në Berisha ishte është drejtën e vet ai. Por nuk gënjeu njeri ai. Nuk gënjeu njeri. Tani njerëzit që duan të gënjehen, nuk është problemi zotë Berisha. Nëse do këtë njerëz të njerëz. Njerëz që të duan të gënjehen, punë tyre. Ishin për të reformuar partinë, për ndarë pushtetet, për bërë. Po sigurisht. Pak zbëra si nga këto. Duka, si do e gjeni vete në këtë realitetin e ri, sepse do t'ju pysë të dyve, pra, ju thoni që do votoni, jeni më shumë betej për këshillat bashkiak apo jo? Jo më shumë, për këshillat bashkiak dhe mështesim kandidatë opozitë. Dhe mështesim kandidatë opozitë, aty ku kemi pesh. Dhe përmondet me drejtë rastin e iglit Carës, e cili, dhe unë mendoj që si do të shkruaj puna, i ka qenë besnik i Logos, nuk ka qenë besnik i Saliut, apo kujt tjetër, dhe besoj që kudo që... Faktet, për dhejtë se ka mbrella shumë njërë. Kudo që shkoj Logo, a i në regullë, është, por situata sigurisht do jetë më e komplikuar në zona tjera, apo Tirana, për shkakun ka përcjon shumë e komplikuar. Në lidhje me këtë, dhe më thënë, pse ne nuk kemi bë marveshe me PD-n, duket sikur pas kemi maqë që ndërim të tjilë, sepse jemi pro-Amerikanë. Pro-Amerikanë jemi gjithë, për faktikisht ne kemi të akumë Berishën. Edhe pro-Amerikanë. Jemi të gjithë. Jemi. Gjithë, të më thonë, gjithë. Ne, grupi jo. Grupi gjithësori ju, aleatët tanë. A të thashun? Jemi, po nuk e kemi po veprimin për të regu Amerikanëve që një izolim Berishën. Se kemi. Ju kanë thënë ata dhe ju. Ta thevur. Ta si, ne kemi taku Berishën, para një 2 muaj, 3 muaj, pra se të filloshin selektimi i këtyre kandidatëve, i kemi thënë që të selektohen ose me sondazhe, ose me dimi gjitha këtore opozitarë, na tha po dhe se mori parasysh, e bërim me primaret. Tashi ne kemi pas këtë fakti që i kemi disa kandidatë që kanë qelluar, po janë zgjedhur nga një shumicë ndërmuese e PD-s, edhe janë realisht mirë, siç rasti i Iglit apo i Atit Elbasanit, Luçan Boçit apo Belindit e tjerë. Në gjithë jo të mbështesni ta kandidat, padyshim aq sa mundsi kemi. Në gjithë Shqipërinë nuk di të them. Por ju vizdu që disi fakti pse shkojmë në ke Berisha. Berisha sa ka bërë si hef testë për këtë punë. As një herë. Dhe me thonë, që nga moment që i ka ndalë të kandidatë dhe primarëve... As njëherë që ka ftuar, farë? Por as telefonë, e këzistojnë së mëse dhe unë zdi të gënjej se është kollaj se vigjone. Si shpiku që me lësin me një herë e bërë? Po sepse, jo të thënë dhe këtë. Po nuk du të nga që disi kjo ne, që pse Berisha së në thirë. Ore, po këto që i pretendojnë me majtë për dënër, dhe. Këto që i thonë një për dënë zyrtare. Ora, aty për në mendje e për ditë. Si shtonë një herë që, ore, si të hapër për të kandidatit, do pështetë i kandidatit tonë, do bëjmë e gajtë. Ata po presin të humbi Berisha. Që presin ata më mërbur? Humbi Berisha. Po ato, ata nuk kanë besin këtë dhe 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 Po, kështu që situata, si që tha edhe Nazaru, është pra situata është shumë kaotike. Edhe bi shumë dakord me Patosin që këtë nuk e rrugullojmë dot ne, sepse ata kanë problematikët e vetë, një farë mënyre është objektive kjo. Për janë duke pakujt një faturë ata. Ska më të mërë me ne. Ne imi vetë ofru me mundësin matë mirë për me qenë, dhe me thënë, komplementar, për me qenë komplementar. E komplementar me opozitën. Qa pozicionit tjetë mund marim ne në këtë situatë kaotike? Do luftojmë për këshillat bashkjak, edhe do më shtesim kandidatë opozitës aty ku kemi mundësi.
Po, pra... po Nazar, ose kishtë atë pytjen, përsërit e që ka të pytjen, jo, si ishte interesant. Në pamje të bashkëpunimit ndër partijak, në funksion të zgjedhjeve lokale, marveshje me Metën u bë më një herë, apo jo? Do më thëmë, pra nuk është që Berisha nuk e ka këtë vendbije. Do më falë se ta ka përgjë, unë mendoj që nuk na konsideron. Metën e konsideron, mendoj unë. Po është naive, kjo? Po është di, mundet dhe të këtë drejtër. Ore, ta provojmë i herë, ta shofë. 10-12%? Po është di, duket për deri sa nuk kemi asë një loj ftese, asë një loj bashkëpunimi, mund të ore, gonë duke se të shpo me menë e mërë tjetër. Se ka të tjetë, ore, vodë shkallës vetë ka, po. Falë bëjtë i pyte, sa vodë ke marti në zinë në Ja ta shohë, 4.730. Jo, jo, në gjithë Shqipërinë, 2.500. Në tre qaqe në fudinë, 10.000 në tre qaqe. Se pak duke në të? Po ku di unë? Po në qovë se të konsideron, a i Berisha është që rigi ka që me jenës tjerë zakonçme. Dhe më thonë, bëjë kapim në gjithë e Berisha, po zoti Berisha është gjigant në politikë dhe ka që me jenës tjerë zakonçme. Pranon dhe Berisha. Legendës. A dhere, si ka mundësi, biro unë i bëjë pjede Fatmihet, se usë kam qeni herë bashkëpëtore Berishës. Edhe i kam thonë, edhe Fatmihet, ore, si ka mundësi njëri që i mërë vesh ka qëmë në përzjedhe, që i din ka ka qëmë eksperiencë, që i ka bashku në momentet veçanta, për dënë, ka dalë bile jashtë vetës, edhe sot nuk e bomë, Allah. Edhe dalë të shikë e përgjire që i thaj patonë, se ka problemet e vetë mrena. Pra, ma shumë dominante është problemi brënda vetës. Që ka të brënda sësa akor? Sësa bashkimi opozitarë. Mendojnë, që kjo është ka zhjithet jetër. Jo, po, patonë, jo, alianca, alianca, alianca artificiale e 2009-ës me LSI-n, duke cikur sot kam betur si e vetë mja lidhja natyrsh me Berishës. Shiko, më falë, nëse vetëm gjithë. Po, për që ta pjotë sot. Une, kur bëjë o marveshje, ka me ndu një gjithë tjetër, po që është brënda linjën sasaj që thotë do t'i duka për problemet e përënqëtë. Ka qenë Meta që është imponuar. Do më thënë, ajo marveshje është përshkak se është Meta që është imponuar. Besa duka të e ka të fuqi. Sepse dhe afrimi me Metën i kryo problemet brëndës me Berishën. Por Meta ka qenë aqë i forë që t'ja impononte, se Meta nuk do bojkotoj. E shemë në votat konsiderush me Metën, i krasimisht me Jo, por Meta nuk do bojkotoj. Meta ka shku me skenarin që mështë do kemë kandidat. Jo, jo, mos u lodhni të shpikim gjëra që nuk egzistojnë, sepse ajo është një bilet vajtë e ardhe ku të dy paret janë njësoj të interesuar për qenë bashkë. A, pra, dalim, jo më alianse për natyrshme. Dalim të lidhje organika. Ajo është alianca me detyrim për caktim, për të dy palet. Po pse? Po sepse të dy ata kanë të njëtin hall dhe të njëtin rrugëtim dhe të njëtin problem. Ato të vizitave tek, vizitave qift. Dhe duke i besuar edhe numrave mekanik, dhe jo thjesht nuk, ata të dy nuk asë pretendojnë dhe e din që nuk e ngrenë do të frymën opozitare. Dhe ata e ndrejtuar bashkimit mekanik numrave. Ka thënë, unë do bëhe me më të madhin dhe që ka të njëtin halë me mua dhe që ka të njëtit kundështarë dhe armi. Po që halës, se nga i halës të mbrojnë revolucionet. I lirë me ta. Se ti mund të adjekësht Tiranën, mund të adjekësht e zyrën e spavë. Pra, i lirë me ta ka të njëtit kundështarë dhe të njëtit partner me Foltore. Dhe ata e gati e njëta gjëtë, politikisht, po them. Pastaj këshu, sigurisht, kanë historit të ndryshme. Ajo që tha Groni ka më shumë vlerë, se sa kjo, që tha, Berisha nuk naftoj, po mbit gjitha, na pyti vetëm një... Jo, është e rëndë, dëse, e tha, ka mështymin edhe me një farë... Jo, më rënsishme nuk është kjo. Që ta akuzosh këtë, nërko që a i së mërë në telefonë, nuk të fton, asyre nga palet. Më rënsishme është që kjo ndodhi pasi këta i than që mos bëj primare, dhe i than që hajde të gjem një formule, që a ishte formule që bashkon të opozitën, pra që gjithë opozitat binde dhe akord në parim, që të bashkohesh rreth një kandidati i cili të zgjidhej përmes sondazheve, se nga njëherë kandidati më i mirë mund dalë edhe nga një parti fare e vogël ose nga një shoqatë, ose nga një, ku di unë, nga një klub biznesi, nga shoqëria civile. Ajo praktikisht edhe ndodhi, ose unë ka parasysh Tiranën, primarët e Tiranës, Ali Mehmeti doli i dyti. Dakord. Rezultatit duhet shkonte në balotazh. Qa ndodhë? Mi, pa Ali Mehmeti, tani, kje problem, nuk puse të votan kuti. Tani, qa ndodhë? Nuk morën qesë balotash. As Bogdani së fut balotash. Këtu është problemi. Primaret e Berishës nuk ishin faktor bashku, si ishin faktor në darës. Pra primaret me njëherë i thanë se cilit ju shikoni rrugën tuaj.
Fatmirësisht, ne nuk jemi aq refraktar, saç mund tjetë foltoria me gjithë problematikën e brendshme që ka.